Ky është horoskopi për sot këtu në Gota News. Mos harroni të bëni like dhe subscribe Gota News Albania. Tek ne do të gjeni lajme, kuriozitete dhe produksione unike shqip. Tashi, për gjatë ditëve të fundit jeni ngjerë pa shpresë dhe as pak të lumtur, por sot do të jeni më të gjallëruar dhe do të keni tendencën për të zgjidhur çfarëdo lloj problemi që po ju mban në këtë gjendje. Dita e sotme është gjithashtu e favorshme për të planifikuar disa projekte që po ignoroni prej kohësh. Demi, sot do të gjykoni shumë çështje dhe të gjitha do të jenë të rëndësishme. Koha në dispozicion nuk do të jetë mjaftueshme, ndaj përpiquni të gjeni skema të cilat do t'ju ndihmojnë të përmbyllni me sukses qëllimet që i keni vënë vetes. Binjakët, shpenzimet e papritura do t'ju rëndojnë xhepin ditën e sotme. Me gjasë do të blini diçka që në të vërtetë nuk ju duhet, por që ju pëlqen dhe kjo do të prek financat tuaja. Kontrolloni dëshirat dhe bëni pak më shumë llogari. Gaforia, do të keni shumë luhatje humori sot. Ajsa edhe ve do ta keni të vështirë për të shpjeguar përse jeni kaq të bezdisur dhe çfarë duhet të bëni për të ndryshuar situatën. Sjellja dhe përgjigjet tuaja do t'i bëjnë të tjerët shumë konfuz. Megjithatë, kujtoni që duhet të jeni gjithnjë të drejtë në çdo situatë. Kjo është e vetmja gjë që do t'ju ndihmojë t'ia dilni mban. Luani, do të jeni më të ndjeshëm se zakonisht sot dhe kjo rrezikon që t'ju lërë të pambrojtur përballë të tjerëve. Në punë do të thithni shumë presion drejt vetes që në fund të ditës do t'ju lodh. Përpiquni ta ndani punën mes kolegëve ose lërini disa gjëra për ditë të tjera. Virgjëresha, sot mos merrni përsipër për të organizuar gjëra të mëdha, pasi shumë faktorë mund të mos ju vinë në ndihmë. Ruani qetësinë dhe përpiquni ta mbani situatën nën kontroll, pavarësisht pengesave që do të hasni. Peshorja, jeni shpirt i lirë dhe i papërthyeshëm nga askush. Ndaj nuk mund të pranoni që të tjerët ju kontrollojnë. Që të mos rrezikoheni nga çfarëdo lloj forme kontrolli, provoni të merrni masë dhe mos u tregoni më të dashur sa duhet. Akrepi, në të rësit dita e sotme do të jetë shumë emocionale. Dikush që keni pranë mund t'ju shtyjë të tregoni mendimet dhe të fshehta dhe kjo nuk është diçka që ju e bëni çdo ditë. Nuk ka asgjë për të shqetësuar, mjafton që të hapini me njerëz të cilëve mund t'i besoni. Shigjetari, të menduarit pozitivisht është një prej cilësive tuaja më të mira dhe kjo do t'ju ndihmojë për të qenë të suksesshëm në disa gjëra sot. Kuj dihet, strategjia që do të ndisht mund t'ju sjell edhe të mira financiare. Megjithatë, mos i kushtoni rëndësi vetëm parave, jetoni pak më shumë. Pritjapi, fati po ju buzëqesh financiarisht kohët e fundit dhe nuk jeni kursyer as pak për të shpenzuar po njësoj. Ka ardhur koha për ta frenuar veten dhe për të mos u treguar kaq dorë lëshuar. Diçka e papritur mund t'ju gjejë të papërgatitur dhe do t'ju duhet që të mbështeteni tek të ardhurat tuaja. Ujori, kohët e fundit duket se keni tendencë për të ndryshuar mendim për shumë gjëra. Bëni kujdes, të tjerët mund t'ju gjykojnë negativisht. Përpara se të bëni një lëvizje, kthehuni nga vetja dhe analizoni mirë pasojat e veprimeve tuaja. Peshqit, sot do t'i keni të qarta shumë gjëra dhe kjo do të bëjë që më në fund të nisni investimet për të ardhmen. Vlerësoni mundësitë që keni përpara dhe vendosini vetes një objektiv. Do të shihni se suksesi do të jetë i garantuar.